Jo çdo investim dhe ide e projekteve është në të mirë të qytetit dhe në pëlqyeshmëri të qytetarëve. Në të shumtën e kohës, qytetarët janë kritik dhe kanë arsyet e tyre. Një vëzhgim mbi situatën në molin e plazhit vogël e dha qytetari, gjithsesi një ishbanor i Kalas, Ganu Karamanaga. Gjendja në molet e plazhit, si çihet edhe nga pamjet, akoma ishte pa qartë, por synimi është të kthehet në një shëtitore. Ky investim pason plane dhe ide të shumta të ndërmarra nga ndërmarrja publike të mira detare që nuk u përfunduan kurr. Disa prej investimeve që u propozuan i përmendi edhe Karamanaga, ku tha se planet e mëhershme janë më efikase se kjo shëtitore që sot po ndërtohet. Ulqinin të gjithë këta vite prej çerimit, pa thamë 45, se kënej, gjithmonë e kanë lanë pas dore, po thamë mendimin i një detarit të vjetër, a mi tha një herë, deti na ka dhanë tanë ata çka kemi na, e detit nuk kemi këthy asgjë. Ulqini është një vend bregdetar, mundësisht më i bukur në Maltëzi dhe në këtë pjesën e Mediteranit, ishtë vendi i cili vetëm nuk ka portin ose limanin. Dhe ideja ka qenë se të ndërtohet një port ose lima në pjesën maskalaje të kapet, pa tham kështu, punta në Noradinit me gurin e vogël, e shpytje si me mritur dere atje. Kanë qenë dy rrugë të mundshme, këtu ku gjindemi sot, me shku rrëth kalaje dhe me ba rrugën e cila mrin dere ke portoje, e planifikuar dikur, dhe njëne mundësia dytër ka qenë me qilë tunelin në vendin ku sot gjinden ata lokalet, në thomë ke shkallat i peshkaxhive në Nkala, ai tuneli ka i shlyp me dal një pjesë në Nkala. Në kalarit i kena thanë pjesa e Ili Miliqit, e ti pronarit i dikurshim, dhe ka qenë dhe ideja mu ba ashensori lifti i cili kishte dal një pjesën e të mesme të Kalas. Kjo gja nuk ishte realizuar. Për mu, është shumë a mirë kështë qenë këta të holat të cilët të shpenzohen këto, të shpenzohen në këtë projektin e portit ose limanit të Ulqinit. Një investim tjetër që Karamanaga nuk e shë me vend e që tashmë ka vite që është përfunduar, është prishja molës vogël, që tashmë është një marinë. Në anën i djathtë tonë gjendet marina, e cila është ndërtuar para 70 viteve, 10 viteve. Mendimi im dhe shumë qytetarëve, ulqinakëve, kalalive, është se definitivisht i shprish një ndër simbolet e Ulqinit, e të Kalas, aty ka qenë Kacemja, aty ka qenë molja vogël, aty je ish larë në det, fëmijët e mi kam su me notu e shumë tjerë, në mjetë dy moleve dikur është lujtur, spadimi thanë fare Shqip Waterpolo dikur, i klubi Gusari i Ulqinit dikur ka qenë në rang atyne klubeve si janë në Bjele ose në Hercegnovi, e tesh ne nuk kemi asgjë. Dhe ju përmendët në rast se ankohen kalalit për parking, ish një gja për mu shumë e pakuptueshme, një gja në molin e Ulqinit të parkohen automobilet në vend se këtu mu ankaru, mu lidh bartë dhe anijet. Sa respektohen mendimet e kalalive? Unë mendoj se nuk respektohen, respektohet shumë pak të mirët detare të cilat nuk i kanë përu asgjë të mirë komunës Ulqinit. Unë jam i mendimi se të mire detare do të mi taku gjdo vendit të vetë. Unë kam qenë një herë në Budë me intervenu diçka, atje ka një nërtes të tri kafshe të punësuar me punëtor të cilat janë prej Budëve. Dhe prej Ulqinit sa di unë janë vetëm 2 ose 3 punëtor. Dhe pare tona, të holat tona si meren prej
qira xhive, një plazha, një bun, taksat, po thom, derdhen tjetër kejt. Këto të holla, ata dojnë, i mendimi jem, dojnë disa të holla, mi investu këtu, unë menoj si ishin gja e gabushme, ma mirë këtë investim të këshin ba dikej tjetër, të këshin përmisu shetitoren, për shembull në pyllin i pishave, të këshin përmisu diçka në Valdanos, aja definitive, çka i lype të Ulqinit, është një port, një lima, i cilin Ulqini nuk e ka, dhe është deti i jon, i bukur, ne këta si meren me detari, si kanë barka, sanalla, fluga, nuk kanë ku mi vendos ku për të lidhur, do të me shku në bun, se dhe Porto Milena ishba si ishba, dhe kështu unë mendoj se kjo gjë është një gjë e gabuar, kalelit e mi të nderuar, me siguri janë në të drejtë, në njënin pjesën të kërkesëve tyre. Në rrasë se menojnë vetëm në parkingun e automobileve tyre, atëherë mendoj se nuk kanë drejtë. Se i përket kësaj shëtitorje, Karamanaga thot se nuk e ka vendin për bri kalas. Unë besoj se këtë ambient ishtë lyp mirujtur, gjdo gja si prek njeriu, në këtë rast e prish ambientin, ambienti i kalas i mrekullurshëm ishtë një ambient, i veçant, se unë kam thanë, qka kështë me qenë Ulqini mas me pas kalan e lashtë? Kështë me qenë një vend si është për shembull Rozhaja, Plevle, ose një vend tjetër, Kalaja është simboli i Ulqinit. E ta pjesë të Kalas, si e përmenda une, Njallia, ku ka qenë Kacemja, para se prishet me këtë marinën dhe kjo, unë jam i mendimi se e prishin ambientin i Kalas, vend parkim do të mu gjetë në vendet tjera, Ulqini ka hapsira të mjaftushme, dhe këta të holla jam i mendimi se ishtë lyp mi shpenzu dikujt tjetër. Përveç Gani Karamanagës, kritika dhe mos pëlqyeshmëri ka një shumë e mire banorve të Kalas, që si të shihet, as që nuk i pyet kush.